Atëherë sot në mbledhjen e Këshillit të Ministrave kemi miratuar aktin normativ për ndryshimet të buxhetit të vitit 2023. Ky akt normativ, nisur edhe nga performanca e mirë e të ardhurave, parashikon rritje të planit vjetor të të ardhurave me 7.5 miliardë lekë. Nëpërmjet këtij akti rishpërndahen rreth 46 miliardë lekë me synim për shpejtimin e projekteve me performancë pozitive dhe nxitjen e rritjes ekonomike. Kjo bëhet e mundur edhe fal një ecurie pozitive të sektorit energjetik, i cili nuk ka pasur nevojë për mbështetjen buxhetore të planifikuar në fillim të vitit. Nëpërmjet aktit normativ mbështetet procesi i rindërtimit me afro 12 miliard lekë me synim avancimin dhe përmbylljen sa më të shpejt të këtij procesi. Gjithashtu alokohen rreth 1.8 miliard lekë për skemën e naftës dhe skemat e mbështetjes së fermerëve, për cilat Ministria e Bujqësisë do të kujdeset që disbursimi tyre të bëhet deri në fund të vitit. Parashikohet një shtesë për fondin e rishpërndarjeve politikë me synim për shpejtimin e pagesave për këtë kategori përfituesish, dhe gjithashtu mbështeten projektet në infrastrukturë, kryesisht në rrugë, ujësielsa dhe kanalizime. Ndërkohë, parametrat makrofiskal vazhdojnë të synojnë uljen e borxhit publik dhe mbajnë të pandryshuar deficitin buxhetor. Shumë faleminderit. Enkleda me Vision Plus, zoti ministër, qeveria ka prezantuar një projekt ligj që ka të bëjë me sigurimin e shtëpive për rastet e fatkeqësive natyrore. Pyetja e parë është sa do të jetë masa e kësaj takse të re që i shtohet qytetarëve shqiptar në buxhetin e tyre? Do të jetë ajo e unifikuar në të gjithë Shqipërinë e njëjtë apo sipas zonave sismike do të jetë kjo? Dhe pse ishte nevojshme të kemi një taksë të tillë në këtë moment? Faleminderit për pyetjen. Unë pata rast të shprehem për këtë edhe në një konferencë që ne sapo zhvilluam me Bankën Botërore. Nuk është taks, është një prim bazik sigurimi i cili do të mundësoj mbrojtje nga tërmeti. Thelbi i ti do të jetë që të jetë i përballush. Madje për ato shtresa të cilat edhe sot mbështeten nga qeveria, ne do të shohim në ligj që primi të mbështetet nga qeveria dhe nga buxheti i shtetit. Drafti që ju përmendët do të rishikohet në këtë frym, pra në frymën e sjelljes së praktikave më të mira, po e diskutojmë ngushtësisht me Bankën Botërore. Në konferencën që unë ju përmenda kishin përfaqësues nga një sër vendesh ku funksionojnë skemat të tilla. Në panel së bashku me mua ishte dhe përfaqësuesi i skemës turke të sigurimit të tërmetit, ku u pase si mund të funksionojë një skemë të tillë, dhe thelbi është që të krijohet një fond i cili nëpërmjet risigurimit transferon riskun nga vendi tek kompanitë më të mëdha të risigurimit botërore, në mënyrë që në rast të një ngjarje që konsiderohet shkatruse dhe konsiderohet katastrofë, ne mund të kemi ndërhyrje të menjëhershme dhe të shpejtë nga modelet e sigurimit dhe risigurimit që janë praktikat më të mira botërore. Buxheti i shtetit ka financuar deri tani për procesin e rindërtimit, qoftë për rindërtimin, qoftë për bonuset e qeras, një shumë prej 890 milion euro. Në momentin që ngrihen skema të tilla dhe ka praktika shumë të mira botërore, të cilat të jenë të përballueshme dhe të sigurojnë një mbrojtje, pra nëpërmjet një sigurimi bazik, krijohet mundësia që të transferohet risku dhe të veprohet në mënyrë të shpejtë në rast të një ngjarje katastrofike. Faleminderit. Po, pra kjo është logjika, po draft ligji, si që thash, është në diskutim. Ka një vlerë që ju e keni të prapërt, e keni menduar një vlerë, se sa do shlyhen qytetarët? Keni një vlerë të prapërt, se sa qytetarët duhet të shlyhen me këtë detyrim? Dhe me thonë, do jetë vjetore, është 20 euro, 25, 30, 20, keni një vlerë të prapërt? Vlera do të përlogaritet,
në mënyrën se si është parashikuar kjo vlerë më vonë do të detajohet me VKM, në mënyrë që ti përgjigjet edhe natyrës e rezikut që merret për sipër, por ti përgjigjet edhe shtrirjes, sepse sa më i gjerë tjetë shtrirja, mbulimi dhe pagesat, aq më i furnizuar është fondi, aq më e ullët është pagesa. Thelbi do të jetë që të jetë një pages e përballueshme, në mënyrë që të siguroj mbrojtjen, por në mënyrë të përballueshme. Dhe po bëjmë modele me Bankën Botërore, në mënyrë që kjo të jetë sa më e analizuar. Faleminderit. Ministër, unë jam emisioni ekonomik nga televizioni ABC News. Kemi dëgjuar nga përfaqësues të qeverisë që po punoni për të nxjerrë Shqipërinë nga lista e gri e pasimit të parave nga Manival. A është prelet që mendohet për të plotësuar kriteret edhe të rrëheqja nga amnistia fiskale, pasi nuk kemi parë asnjë hap tjetër konkret për të çuar përpara të projektit qeverisë? Ju faleminderit. Puna për të nxjerrë Shqipërinë nga lista gri është e vazhdueshme. Pra, nuk është lajm që po punohet për të nxjerrë Shqipërinë nga lista gri, është detyrimi ynë dhe ka pasur një angazhim ndërinstitucional serioz për të arritur, nëse do të arrim këtë, dhe në momentin që do të arrijë do të jetë një lajm i mirë për të gjithë. Nga ana tjetër, amnistia fiskale ka qenë një iniciativë që siç është thënë edhe më parë, do të diskutohet me të gjithë partnerët, pra nuk do të ndërmeren veprime që bien ndesh me praktika të ngjashme që mund të jenë ndërmarrë në vende të tjera. Ai diskutim ka pasur zhvillimet e veta dhe për te asaj që është thënë më parë, unë nuk mund të them diçka më tepër. Si që ju thash, ai është një diskutim që bëhet së bashku me partnerët dhe nuk do të cënoj parime apo nuk do të cënoj shëmbuj që mund t'i ndërmarr edhe në vëndet tjera. Ministër, ndjes, por po ju pyes, do të bëhet apo nuk do të bëhet në atë plan që ju keni sot? Pra, a ka hapa mbrapa të rheshi apo ju ende vazhdojnë të bëni një projekt, por një projekt më të kujdesshëm se që a i kështë menduar në fillim? Sot kam dalë për aktin normativ. Ne do kemi mundësi, unë besoj që do më jepet rastit kemi edhe dalje tjera, që mund të diskutojmë konkretisht edhe për amnistin fiskale. Ajo çka është thënë për amnistin fiskale, unë nuk besoj që kam diçka për të shtuar, se nuk ka zhvillime në atë drejtë. Blerina Gjoka, Birn. Zoti Ministër, një vit për para, në shtator, qeveria ndërmori një operacion për ndërtimet për të sekuestrimin e ndërtimeve pa leje. Sot po thuaj se të gjitha ju janë kthyer ndërtuesve. Në çfarë thana ka ndodhur kjo dhe çfarë hapash po merr Ministria e Financës për ndërtuesit që janë gjetur në shkelje të lejeve sipas aktit normativ? Ai është një proces vazhdues, ka një komitet të ngritur për trajtimin e atyre çështjeve. Edhe për këtë çështje mund kemi mundësi të diskutojmë më në detaje, sepse, si që thash, sot komunikimi ishte për aktin normativ. Marim më pyetje? Zoti Ministër, përshëndetje, Isa Mizyra nga Ora News. Të gjithë qytetarët shqiptarë të cilët janë të dy punësuar, qoftë edhe me pagë minimale tek dy punët e tyre, paguajnë taksa mbi pagat e tyre çdo muaj. Por Shqipëria ka dhe një sistem që çdo vit paguhet një taksë, i njohur si diva në sistemin e tatimeve. Ju si ministër, a keni menduar për ta ndryshuar këtë dhe ndoshta për të lehtësuar barrën financiare tek ato qytetarë shqiptarë të cilët punojnë rreth theksoj edhe me pagë minimale në dy punë? Faleminderit. Ajo që ju përmendni diva nuk është një taksë më vete, ajo është deklarata individuale e të ardhurave vjetore. Pra është deklarata në bazë të së cilës se cili nga ne deklaron të ardhurat vjetore dhe deklaron ose vetë deklaron ngarkesën fiskale që pastaj do të duhet të paguaj tatime. Qasja që ju përmendi bazohet në një parim që për të gjitha të ardhurat që dikush mbledh, të mund të deklaroj dhe të gjitha këto të ardhura të përfshihen në progresivitetin e taksës që ne kemi. Kjo është parimore. Sa i përket ndryshimeve,
ne së shpejti do të kalojmë buxhetin edhe paketë fiskale dhe do kemi mundësi të diskutojmë edhe për komisione për ndryshime të tjera. Zotë Minister, ju folët me shifra se sa ka shkuar deri tani programi I rindërtimit, ndërkohë edhe një pjesë e fondave që do të rialokohen nga buxheti I këtij viti, thatë që do shkojë për rindërtimin. E përmbyll gjithë programin e rindërtimit ky fond shtesë që do të kaloni dhe do të vazhdoni paguani vitin tjetër edhe që rat për ata që ende kanë ngelur pas tre, si janë sistemuar ende pas tërmetit 2019-s? Unë besoj që fondi që kalon sot I jep një shtysë, domethënëse për procesin e rindërtimit. Qeveria ka qenë e angazhuar në këtë proces, sigurisht që nuk është proces I lehtë, dhe është proces me kosto domethënëse. Fondet që alokohen sot do duhet që të disbursohen dhe të procesohen dhe të ekzekutohen deri në fund të vitit, që do të thotë besojmë se kjo do të japë një shtysë procesit, nuk e përmbyll procesin, sepse ne edhe në buxhetin e vitit tjetër do të alokojmë një pjesë fondesh që shkojnë për procesin e rindërtimit, është shumë e rëndësishme dhe ne jemi shumë të interesuar që ky proces të përmbyllet sa më shpejt dhe prandaj edhe nga ana e buxhetit ka qenë fokus prioritar. Zotë Ministrë, përshëndetje, Kiri Këllgjega nga Top Channel. Pyetja që unë kisha lidhet me aktin normativ. Në fakt është bërë shpesh si kritikë nga institucionet ndërkombëtare që investimet përqendrohen gjithmonë në pjesën e fundit të vitit dhe këtë vit gjithashtu ne kemi pasur një suficit rekord në buxhetin e shtetit. A mund ta dim pse ka ndodhur kjo dhe pse le të themi është pritur deri në këtë moment për të marrë këtë hap pra për rishpërndarjen e fondeve dhe kryerjen e këtyre investimeve? Faleminderit. Suficiti që ju përmendni ka qenë për një sër arsyesh, edhe për shkak të performancës së mirë të të ardhurave, edhe për shkak të një nevoje për të përshpejtuar investimet, çka adresohet me aktin, por edhe nevojës për të përshpejtuar disa projekte që janë me financime të huaja. Sepse ka një sër projekte që janë me financime të huaja, që ndjekin procedurat e kredive apo të granteve që ne marim nga institucionet financiare ndërkombëtare apo nga donatorët, të cilët kanë procedurat e tyre, dhe ndaj me ju që edhe në takimin vjetor të Bankës Botërore, nga presidenti I Bankës Botërore, u ngrit çështja që të gjitha projektet që ata financojnë do duhet të përshpejtohen. Pra ka një ndjeshmëri edhe nga ana e institucionit financiare ndërkombëtare, edhe donatorve, sigurisht që është edhe ndjeshmëria jonë, që proceset ekzekutuese të fondeve të buxhetuara të përshpejtohen, dhe është prioritet edhe yni. Faleminderit.